kemi në Fushkruj, një nga zonat e rindërtimit. Kemi ardhur për para 3 javësh me kryeministin dhe çdo kush mund të shohë ndryshimin shumë të madh dhe punën shumë të madhe në 3 javë. Në këtë zonë që do të jetë një shembull se si ndërtohet më mirë, do të banojnë 228 familje në shtëpi individuale dhe apartamente, rreth 1140 banorë të Fushkrujës që ju janë dëmtuar shtëpitë nga tërmeti. Puna vazhdon. Kjo është një zonë ku ka është realizuar më shumë se 40% e punimeve. Sërish e theksoj, puna për ndërtimin vazhdon, pavarësisht pandemisë, pavarësisht problemeve të tjera, pavarësisht debatit politik. Çdo dit, rindërtimi shënon një metër të ri, një kilometër të ri, një shtëpi të re, një shkollë të re, një rrugë të re, një lagje të re. Shumë muaj përpara, shumë kush mund të ishte skeptik. Do gjenë parat, a do arrijë të bëhet puna. Dua t'ju them sot që po, të gjitha dilemat mund të kenë qenë legjitime. Unë vetë nuk kam dyshuar asë një sekond të këmgullia qeverisë dhe të këmgullia e kryeministrit. Dhe sot, çdo shqiptar mund të shohë se si një qeveri i del zot qytetarëve të vetë dhe popullit vetë në hallë, në nevojë, apo çdo ditë. Shumë shpejt, këtu do të fillojnë ndënjësit individuale dhe kjo zonë do të jetë rekord, do të shënojë rekord, jo vetëm brenda rindërtimit, po edhe në të gjithë ndërtimin e infrastrukturës në Shqipëri në aspektin e kohës, në aspektin e kostos dhe në aspektin e cilësisë. Faleminderit.